Rikthimi i frikshëm i Covid-19 në të gjithë vendin ka bërë që kryeministri Edi Rama të paralajmërojë qytetarët për zbatimin e masave të sigurisë që janë vendosur për parandalimin e përhapjes në masë të virusit. Distanca fizike dhe mbajtja e maskave tashmë është një domosdoshmëri. Për të gjithë qytetarët që nuk i zbatojnë këto masa, do të ketë gjoba. Gjithashtu, kryeministri bën me dije se do të ndalohen grumbullimet qoftë dhe ato politike. Shtimi i rasteve të reja edhe në qytetin e Korçës duket sikur i ka rikthyer frikën dhe riskun ndaj infektimit, por përsëri në pjesën më të madhe qytetarët nuk përdorin maska. Po tashi, nuk është problem, po për të pasur ka. Vetëm mbyllemi, ne u mbyllëm 3 muaj dhe nuk i gjejmë mirë mbyllja. Duhet kemi kujdes, duhet të ruajmë edhe vetëm. Higjiena personale tash. Po ti je Zoti, të bash higjienën personale, ruaju Zoti, ai vetëm ai vetë, ai të ruan. Po numri i madh në Shqipëri, po këtu në Korçë, ta maska sidomos patjetër. Po dhe distancimi. Kur ardhi që ishte në ullje virusi, njerëzit hoqën maskat, hoqën dorezat edhe shkojnë normalisht. E tashi që është shtuar, pavarësisht se është shtuar fluksi, po ju ka ikur ajo njerëzve frika, frika që kishin. Do me dhe në masat duhen marë dhe vetëm kaq, të zbatojnë masat edhe nuk ka frikë. Shtimi numrove, pridhet një shtimi tili i letë, por gjithmonë me perspektivën që to do vinë ulje. Është vërtet për të patur frikë. Se po shtohen në një maske të padëshirueshme. Duhet kujdes nga të gjithë, mos në mbretësohet, distanca, edhe në objekte të mbyllura të mbajmë edhe maska dhe doshkë. Prandaj asnjë lloj nënvrësimi. Si shtonë ata, as frikë, as nënvrësi. Vetëm kujdes. Se ka mundësi prapë për një riprapje më të madhe, po jo në një maskë. Unë preventive nuk kam nuk po shkon mendja që mund të bëhet një masë i radhën e parë. Por kujdesi duhet. Edhe lëvizja në natyrë siç është këtu në park është shumë e mirë. Ajri i pastër, ambiente të bukura, të kënaqësh shpirtin sotësh. Kështu që gjithmonë të gjithë unë edhe ju bashk kujdes, kujdes. Në qoftë se ka grumbullim në klasa, neve mund të prekemi, por ne përsëri masat i kemi marrë, dorizat maskat i kemi. Edhe po në përbarit, restorantet, në ambjentet e mbyllura i frekuentoni apo ja? Po, ka, i frekuentojmë disi, po prapë kemi frikë edhe ruemi, do me tha. Të ruajnë veten dhe të tjerë të rrethesh është një domosdoshmëri, pasi jemi ende të ekspozuar ndaj virusit. Rritja e numrit të qytetarëve të prekur nga Covid duhet të na bëjë më të ndërgjeshëm si njerëz. Larja e duarve, ruajtja e distancës, mbajtja e maskës janë të nevojshme. Sa më të kujdesshëm të jemi, aq më shumë mbrohemi.